Përsimi në transmitim të drejt për drejt në rubrikën Opinion, iftuar në studio sot, është zoti Gjergj Hani, kandidati për kryetar i Partisë Demokratike në garën që u zhvillua në datën 29 korrik. Kam në studio për të biseduar, për të folur gjatë me të zoti Hani. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, mirë se gjeta, faleminderit për ftesë. Ne jone t'ju pyes fillimisht si u ndjet në procesin zgjedhor të 29 korrikut, zoti Hani. Çuditërisht nuk kisha asnjë lloj emocioni. Nuk kisha asnjë lloj emocioni pasi investimi im ishte thjesht investim që erdhi si pasojë një kryengritje morale. Më interesonte të shtroja një alternativë ku të pasqyroheshin të gjitha problematikat që sollën Partinë Demokratike në këtë pikë, në mënyrë të tillë që demokratët fitonin vedije dhe situata të tilla të kalohen. Po me vedie dhe të mos përsëriten më. Por, ju u futët me disa pritshmëri në këtë proces, apo jo? Apo thjesht ishte një garë që ju e shihnit në momentin e duhur për të rikthyer legitimitetin Partisë Demokratike dhe vetëm kaq, si e pat? Jo, nuk ishte. Shiko, nëse do më duhet edhe them që me dy fjalë mund them se cila ka qenë shtysa që më bëri të hedh kandidaturën, ishte me të vërtet një rebelim, një kryengritje morali. Unë prisja, pa dyshim, e dija se zoti Basha nuk ishte dhënë asnjëherë, do rëqen de facto e zyrtarisht vazhdon të ishte kryetari i Partisë Demokratike, dhe prisja kthimin e ti mbi shtylla morali dhe mbi të vërteta absolute që të gjithë i dim, po nuk e di sepse shumë pak i thonë. Ndërkohë që pas rikthimin e tij të vakët në takimet e para që ai bëri me të rinjtë ndryshëm në rrethet ndryshme të vendit, i kam shkruar një mesazh zotit Basha ku i kërkoja ta takoja, pranoi takimin dhe më thotë me një gjuhë shumë populiste, shumë elektorale, a thua se isha unë elektorati për të bindur aty që tashti fillojmë organizimin e partisë dhe në 2025 marrim pushtetin. Gjë që nuk më rezultonte, duke pasur parasysh gjendjen në cilën ishte partia, e pas me dyshim dhe i thash, zotri, jeni i qartë se në gjendje është partia, si mendoni që do bëti, ja, nuk diskutohet, ta bëjmë riorganizimin e partisë, a thua se... Ju e njihnit zotin Basha më parë, e kam fjallën a e njihnit personalisht, po. Mardhënia që po. Kishit me të? Mardhënia, themi, nuk është se kam pasur një frekventim, si të thua, të jashtëzakonshëm gjatë. Unë jam afruar Partisë Demokratike në njërë aktive pas ndarjes që ndodhi me zotin Berisha. Dhe në ato momente filloj, kam qënë nga ta antarët Partisë Demokratike që isha brënda selis në datë 8 janarë. Ndodhi krejtësisht e papranueshme dhe jo bindë se mënyra se si u lëshua selia një muaj më vonë, dorëheqja e zotit Basha, me gjitha të përpiqesha në një farë mënyre ta justifikohet, duke menduar që, okej, të ke fundit po merë gjithë kohën e nevojshme për të quar dhe në fund misionin e ti që është e i paqtimit, ndonë se nuk ka shansë, nuk ka gjasat ndodhë duke par reagimin e zotit Berisha, gjë e cila nuk ndodhi dhe në atë moment, ndodhi ajo që unë në këndë vështrimin tim me quaj një kryengritje moralit, mirë fillë, nuk mund të kthesh duke bërë finta si kur s'ka ndodhur asgjë. Me gjitha të si shkoj takimi juaj, deri në fund? Ishte një takim që nuk zgjati më shumë se 2 minuta, zoti Basha nuk më ftoj as tulesha. Tregoj qartësi që e bezdiste situas prezenca ime dhe ato pyetje që pyetosh se unë ndërtjera i thash shikoni se ju thoni që në 2025 do vinim pushtet me riorganizimin e ri, ndërkohë që kryesia, organet drejtuese të partisë janë shndruar në një parodi të shëmtuar të saj të atij filmi të famshëm Armata Branka Leone, gjë së cili bën hesapet e tij, po bën llogaritë e tij politike për t'i mbijetuar kësaj fortune të papritur. Sa ajo që ndodhi dhe çuditërisht shumë pak e thon,
ishte një dikotomi e pastër, nuk ishte një proces evolucioni i vedijes të demokratëve apo i establishmentit Partisë Demokratike që kërkoi në një moment caktuar të shkëputesh nga e shkuara errët, nga ata që kishin minuar demokracinë dhe kishin qenë pjesë një korrupsioni aktiv dhe madhor në vend. U desh ndërhyer Shtetet Bashkuara të Amerikës që shkaktoi atë ndarje dhe për gjithë shqiptarët që përgjithsisht si mas vetëmbrojtëse, nëse ndryshe do të luanim mendsh, kemi kujtes të shkurtër shumë, i harrojmë shumë shpejt gjërat. Sot u shpall zoti Berisha non grata, nesme në zoti Basha, në cilësinë e kryetarit të Partisë Demokratike aso kohë, doli dhe i kërkon të amerikanëve fakte. Për ndërkohë që faktet ishin aty, mjafton ti kthehesh të rifreskonte historinë bashkëbojtës, bashkëfajtorës 1501, marrëveshje 2008-s, bashkëqeverisje imorale me Ilir Metën, ku dhe zoti Basha ka qenë pjesë. Pra, një rikthim shumë i vakët, pa shtylla morale, pa qartësi politike, pa një mea culpa. Ju bënte kjo dhe këto element që ju radhisti dhe përmendni që të ishit i motivuar në këtë garë që do të futeshit me zotin Basha për Partinë Demokratike? Padyshim, vazhdoj të jem po aq i motivuar. I vazhdoj të jem po aq i motivuar për të sjellë në vëmendjen e demokratëve që tashmë kanë zgjedhur dhe unë respektoj zgjedhjen e tyre, që kanë gjithë drejtën e botës të zgjedhin atë që ata shikojnë të arsyeshme. Vetëm duhet u them që nëse vazhdohet në këtë rrugë, nëse vazhdohet pa një qartësim të së shkuar, pa një analizë të qëndësishme, të thellë, të detajuar, të gjitha atyre fenomeneve antidemokratik, minues të demokracisë, të atij korrupsioni madhor që ka bërë Partia Demokratike, nuk do të mund të shndrohet më në një alternativë. Nuk do të arritë marrë. Zotë Hanim, pak tek procesi i votimit, rezultati, ngelemi pak tek rezultati, ju pyeta edhe pak më parë, po për ta marrë përgjigjen më konkrete. Ju vetë, çfarë rezultati prisni duke ballafaquar me rezultatin që morët nga antarësia e Partisë Demokratike? Për të bërë një analizë tillë duhet të jesh një politikan karriere. Duhet të kesh pasur më parë mundësi ballafaqimi në një garë që të mund vlerësosh. Duhet të kesh një staf që të mund vlerësosh kapacitetet dhe aftësitë e atij stafi në bazë të cilave të bësh projektimin e asaj që do të ndodhë. Përsa i përket garës, është eufemizëm të që është garë, ajo nuk ishte absolutisht një garë e dia, nuk është se këtu të shtip pëngre pretezën, dhe më thënë që unë humba sepse nuk e dia, se prisjet ishte ndryshe, jo, absolutisht. Atër qëllimi cili ishte për ta kuptuar drejt? Ishte pra një loj kryngritje morale, nuk e pranoj dot dhe vazhdoj të mos e pranoj të situatë, nuk është kjo. Rrugdalje, nuk është kjo rrugzgjidhja, nuk kam për të lodhur kur së thëni që nuk është kjo. Nëse do të vazhdohet gjithmonë në mënyrë anonime, pa u bazuar mbi moralin, pa u bazuar mbi filozofin politike, gjithë cilën kjo forcë politike nuk e ka patur kur. Dhe sërish e them është eufemizm të quash parti politike një parti që nuk ka një bosht politik, që përdor termat caktuara populist, pak a shumë në momentet caktuara si pas interesave të fushatave elektorali që ka pësuar, që ka patur ndër vite. Por nuk ka patur një bosht filozofisë politike rreth së cilës të ndërtonte dhe një projekt social apo ekonomik. Unë kuptoj argumentim që i jepni, zoti Hani, por nga ana tjetër, për të gjithë ata, dhe themi kritik apo skeptik, apo edhe teori konspirative, që e Sidoni, po për gjitha ta persona që thonë që zoti Hani ishte aty thjesht për të zhvilluar një proces për kryetarin e Partisë Demokratike dhe për të vendosur në krye zoti Basha, i jepni në të drejtë këtyre? Nuk jap absolutisht të drejtë, se mund të kishte gjetur shumë më të mirë dhe shumë më bindës nëse do ta kishte shtruar në të prizëm. Nëse do të kisha qënë një tilë, zoti Basha ato takimet e përbashkëta që vendosi kryesia, do t'i kishte bërë në prezencën e gazetarëve, gjithë cilën nuk e bëri. Nëse do të kishte qënë i tilë, zoti Basha do t'kishte pranuar një debat televiziv me rivalin e ti, gjithë cilën nuk e bëri. Zoti Basha do t'kishte pranuar një ballafaqim të drejt për drejt, në qoftë edhe jo me praninë e medjave, po në praninë e demokratëve, gjithë cilën nuk e bëri. Pra, nuk e shoh dhe
Për te gjitha këtyre, nëse do t'ishte, mund kisha arritur fare mirë që në këtë një javë ta kisha sfumuar komplet angazhimin tim, thjesht mund mos kisha pranuar ftesën tuaj. Mund mos isha prononcuar më përsa i përket këtyre zgjedhjeve. Ndërkohë që unë vazhdoj të them që kjo nuk është rruga dhe në qoftë se Zoti Basha vazhdon në këtë rrugë, do ta çoj drejt zhbërjes totale atë që ka mbetur nga Partia Demokratike dhe ëndra shqiptarëve të 91-shit. Edhe kjo quhet tradhje e lartë. Kur morët rezultatin, komunikuat me Zotin Basha? Natyrisht. Keni kërkuar një mesazh? Natyrisht që e takova atë moment, më prisja si kandidat, natyrisht që po. Natyrisht që po. Zoti Basha, po jam praktika politike mëse të rëndonda, mëse normale. Falenderoj. Jemi takuar në prezencë të shumë njerëzve tjerë, asgjë të veçantë. Faleminderit. Me oponencën tënde i dhe vlerë kësaj gare. Nuk ishte dhe nuk është. Vazhdon të mos jetë qëllimi im që oponenca ime t'i japi vlerë kësaj gare. Oponenca ime me mundësitë që kam patur, që kanë qenë mediat sociale, Facebooku e tjera, ka të shtruar aty qartë platformën politike që duhet hudhëq Partinë Demokratike si një forcë realisht e djathtë, ka shtyllat e moralit mbi të cilat duhet ngrihet, pra ngelet si alternativa, ajo është alternativa dhe shpresoj. Po gjitha gjasat janë që të dali parashikimi imi Kasandrës, nëse vazhdohet në këtë rrugë Partia Demokratike e ka të humbur. Nuk do të mund në gjallë shpresën, nuk do të kthehet dot në një alternativë bindëse. Nuk do të tërheqë dot njerëz. Gjatë ditëve të në Pragë, pra të procesit të votimit për kryetarin e Partisë Demokratike, sa dashamirësi keni ndjerë ju nga kolegët tuaj, nga antarët Partisë Demokratike, nga demokratët? Çfarë ju kanë thënë? Duhet të seriojë diçka. Nuk e di sepse, po në përgjithësisht njerëzit më perceptojnë sikur unë kam qenë pjesë e strukturave establishmentit të Partisë Demokratike. Nuk kam qenë asnjëherë. Kam qenë dhe vazhdoj të jem një antar i thjeshtë i Partisë Demokratike. Pra nuk mund të them se kam kolegë. Kam një njohje shumë relative në raport me gjithë establishmentin e Partisë Demokratike që i qëndroi Partisë Demokratike zyrtare. Të ashtu quajtur Parti e Vulës. I kam frekuentuar pak a shumë mënyrë intensive në këto dy vitet e fundit, megjithatë nuk i konsideroj sepse nuk kam qenë kolegu tyre. Kam thënë gjithmonë kënd vështrimin tim, më kanë mbështetur, e kam parë dhe këtë e pash edhe në muajin e fundit të direktoratit, themi, të Zotit Ali Beaj, që përdori një gjuhë hapur bazuar mbi të vërteta në qasjen e përballjen e tij me Zotin Berisha. Për sa i përket pjesës tjetër, njerëzit të gjithë më thonë, po bravo, të lumt, jemi me ty, po ashtu e mendojmë edhe ne. Tek e fundit nuk është se gjergji shpiku rrotën apo solli në një risi, thjesht tha të vërteta që gjithmonë kanë qenë aty, po janë gjithmonë refuzuar. Përgjithsisht e vërteta është e hidhur. Përgjithsisht, e vërteta, sidomos në politikë, nuk është shumë produktive, nuk është e pëlqyeshme. Megjithatë, në momentin, në krizën në cilën ndodhim, që është një krizë identitare, e shkaktuar nga një forcë madhore e jashtme, jashtë ambientit të Partisë Demokratike, gjithsekush që ka për zemër fatet e kësaj force politike dhe premtimet që kjo forcë politike u bëri Shqipërisë dhe shqiptarëve në vitin 1919, duhet bëjë shmos që kjo të kthehet në një katarsis, duke analizuar të gjitha të këqijat, gabimet, në këndvështrimin tim edhe krime, që kjo parti politike në këto 32 vite në bashkëpunim me Partinë Socialiste, pra kjo kast politikanës, ka bërë në raport me Shqipërinë dhe Shqiptarët, i kanë tradhtuar. Pra, Zoti Hani, ju nuk është se ndjeni ndonjë pendes, apo rimendim për këtë proces në cilën të garuat, në cilën morën pjesë. Keni idetë tuaja fikse që u bë për një qëllim të caktuar dhe rezultati pak a shumë dihej, siç po ishte teti pritshëm në momentin në cilin strukturat e partisë, ato që organizuan procesin zgjedhor,
kanë qenë të emëruara dhe i kanë shërbyer për vite me radhë zotit Basha. Në mënyra e funksionimit të politikës në Shqipëri dhe politikëbërjes në Shqipëri, eksperienca e dijes të historisë 32 vjeçare të Partisë Demokratike ku nuk ka patur kur garë reale, natyrisht që nuk është se mund të ushqeja iluzione. E rëndësishme për mua ishte të ndodhte ajo që nuk kishte ndodhur kur deri më sot. Pra, shtrimi një alternative duke i quajtur fenomenet, faktet dhe ato çka ka ndodhur në jetën politike të kësaj partie me emrin e tyre të vërtet. Pa dashur absolutisht të ul figurën tuaj, por thjesht për ta marrë si mendim, me kë mund ta kishte Basha të vështirë një garë për Partinë Demokratike, po duke patur parasysh atë gjithë situatat, rrethanat në cilat u zhvilluan këto zgjedhje për Partinë Demokratike, për çarjet e të gjitha situatat. Shiko, Basha do ta kishte pasur shumë të vështirë edhe me Hanin këtu. Nuk është çështja. Jo, unë e sqarova. Jo, nuk është çështja individit. Do ta kishte pasur të vështirë me një njerëz që do kishte ide të qarta, të bazuara mbi të vërtetat dhe moralin. Dhe do të kishte mundësin organizative, mbështetjen, barazin e garës, në mënyrë që të mbulonte si fushat elektorale gjithë Shqipërinë, dhe gjithë cilën Basha e bëri, dërsa unë nuk pata mundësi ta bëja. Se naturisht, ndërkohë, unë kam edhe jetën time, nuk jam politikan karriere, jetoj me biznesin tim, me aktivitetin tim, cilin nuk mund ta braktis. Ndryshe do të mbetesha pa bukë dhe s'do isha asgjëkund. Pra, ekzistenca e mundësisë së barazisë në qasje me garën, që ishte detyra e komiteti organizativ që mori përsipër organizimin e këtyre zgjedhjeve, duhet minimalisht kishte garantuar barazinë e garës. Gjëja ndodhi, por nuk ushqej iluzione për sa i përket kësaj. Do gjithmonë duke referuar traditës së gjatë. Kjo për të thënë që pa të vërtetat është e vështirë të themi dhe ka qenë një ndër treguesit e refuzimit të së vërtetave ka qenë edhe mënyra e organizimit të kësaj gare. E kuptoj. Dua një koment tuaj, ju lutem zoti Hani, përsa i takon edhe gjitha lëvizjeve, le të quajmë kështu, politike që përdori zoti Bardhi, apo edhe vetë për zotin Bardhi, në gjithë të situatë për Partinë Demokratike. Një thirrje e këshillit kombëtar të Partisë Demokratike që u zhvillua online, pra u tentua deri në fund që të pezullohej, apo të mos zhvillohej kjo garë për zgjedhje për kryetar të Partisë Demokratike, dhe Partia Demokratike e ndarë tashmë duam apo s'duam ta pranojmë gati në tre pjesë, apo jo? Ajo Berisha, Basha, Bardhi. Dua një koment për Bardhin fillimisht. Përsa i përket zotit Bardhi, nuk është se zoti Bardhi, themi, ka një pjesë të Partisë Demokratike, ka një grup deputetës, dhe ky është tregusi i gabimeve të së shkuar, si fajeve, të themi. Atë që zoti Basha sot e paraqit si risi listat e hapura, zoti Basha ka qenë 8 vjet kryetari i asaj partie dhe nuk e ka hedhur kurrë as si princip idenë e hapjes listave. Se me sa dukesh i leverdiste i funksiononte, pra që kohë sa një force jashtme nuk shkaktoi këtë krizë. Ky është shkaku thelbësor i kësaj paqartësie. Është një forcë politike që nuk ka mundur dot kurrë të prodhojë politikë. Është fatkeqësi që ata deputetë që zgjedhin një krah apo një tjetër duke bërë llogaritë tyre personale mbi të ardhmen e tyre politike, nuk i referohen një filozofie politike apo një morali politik. Janë thjesht interesa personale dhe ishte më së e pritshme. Megjithatë, nuk e konsideroj, si të thuash, zotin Bardhi dhe grupimin e tij të deputetëve si një fraksion i Partisë Demokratike që ka mbështetës, ka ndjekës në popull, të themi, ndër demokratët dhe thjesht. Zoti Bardhi me gjithë ata që e ndjekin. Por ndoshta një grupim që nuk është as tek Basha dhe as tek Berisha, apo jo? Në qasit analizës politike është më shumë tek Berisha se sa tek Basha, po ka shumë pak rëndësi. Shiko, ky është një produkt i bjerrjes moralit. Momentin në cilin një forcë politike është pa filozofi politike dhe pa moral, pa dyshim që do prodhoi fenomene të tilla, çdo kush e ndjen veten në lirinë absolute të tij, në të drejtën e tij, dhe e kanë në këtë pikë, që ti interpretoj të ardhmen e ti,
në këtë pseudo politik, se kjo nuk është politik, janë thjesht llogari. Partia Demokratike në gjithë historinë e saj vetëm një herë ka fituar zgjedhjet, 1992-shin. Pastaj ka ndodhur një rotacion bashkëpunimi deri në momentin që Zoti Rama tha boll më dhe mbajti ka 10 vjet që mban pushtetin dhe PD-ja hyri në krizë, nuk arrinte dot. Dhe nuk ka për të arritur dot. Shumë kush e mendon si shpëtim hapjen e Partisë Demokratike. E kam fjalën këtu për demokratët, cilët e thrasin me forcë këtë pjesë. Çfarë do të sillte një hapje Partisë Demokratike? Do ta shpëtonte këtë situatë sepse bashkimi nuk është se duket se ka gjasa që të ndodhi. Themi, unë këmgull, vazhdoj të këmgull në të që është, kjo është një krizë identitare, kjo është një krizë identitare. Partia Demokratike e ka quajtur ka përvetësuar, themi, identitetin e zdjathës që ka qenë gjithmonë karente, ka qenë gjithmonë shumë e dobët në realitetin e politikës shqiptare në këto 32 vite, dhe e ka përdorur për interesa thjesht për të bërë oponencën e smajtës, për të mos thënë që jemi dy të majta këtu të shtje. Nëse, si që tha një eksponent i madh i smajtës, si që ka qenë Dritroa Golli, që është një bajgë e madhe që i ra rrota historisë mes dhe i ndau në dy pjesë. Pra, partia demokratike me establishmentin e saj që deri 2 vjet më parë nuk ishte asgjë më pak, asgjë më shumë se Sali Berisha, mori identitetin e së djathës dhe përdori thjesht për të arritur pushtetin si qëllim në vetë vete. Pa bërë asgjë djathë, duke filluar nga parullat e ti 92-shin bashkëgojtës e bashkëfajtorë, që ishte një minimi qartë i demokracisë, duke mos bërë dekomunistizimin e strukturës shtetërore dhe partijake, duke mos lejuar hapjen e dosjeve, por duke i përdorur ato dosje si pengmarrje në raport me funksionarët ndryshëm, duke bërë eksponentë të diktaturës dhe shërbëtor të UDB-s të certifikuar edhe nga Parlamenti Shqiptar, duke i bërë kryetar të gjykatës kushtetuese, kryetar anëtar të parlamentit e kryetar të gjykatës lartë. Pra, si thua, mëkatet e Partisë Demokratike në këto 32 vite tregojnë qartë që ajo përdorte retorikën e djathtë në momente të caktuara thjesht si një maskë. Pra, pa një analizë të qëndësishme të gjitha këtyre dhe pa ngritje në një filozofie politike, një kushtetute politike të moralit politik të kësaj partie, e cila duhet u bëhet prezent të gjithë atyre që aderojnë, që marrin pjesë. Analizat shpesh nga të gjithë, po duket se askush nuk e bën dhe askush nuk sjell nuk e kanë vullnetin. Rendimentin e një analize për të ecur përpara. Pikërisht, nuk e kanë vullnetin. Nuk e kanë vullnetin sepse Zoti Basha përmend me të drejtë, do të thonë ka gjetur edhe një term shumë të këndshëm, kuptim plot, trekëndshi Bermudës. Megjithatë nuk duhet të harrojmë, do të thonë që Zoti Basha në momentin që një nga brinjët e këtij trekëndshi u doli në me zë dhe me figurë i akuzuar për korrupsion masiv, në atë kohë ishte ministri i punëve të brendshme, doli në mënyrë demonstrative nga zyra e tij, çuditërisht e ndiqin edhe kamerat që u gjendën aty dhe shkoi në zyrën në një vizitë të hapur, të themi, të drejtë për drejtë, që natyrisht përcillte edhe një mesazh politik. Okay. Pra janë një sër gjërash që Zoti Basha duhet të sqarojë nëse kërkon të bëhet i besueshëm dhe të ndërtojë diçka të besueshme. Pa një mea culpa të qartë. Pa analizuar cili ka qenë kontributi i tij, se ka një kontribut gati 20 vjeçar, në mos 20-18. 18 vjeçar, ka qenë 3 herë ministër i kabineteve Berisha, ka qenë antar i qeverisë në marrëveshjen në bashkëqeverisë një morale. Ka poste shumë pozicione, në këtë mënyrë ndoshta është edhe pritshmëria, do të ishte më e lartë mbi figurën e tij, por rikthimi shpesh nuk është përqafuar, apo jo, rikthimi i Bashës. Por, zotë Janim, lejoni t'ju pyes ju, fillimisht, të ardhmen tuaj, pas këti procesi, në Partinë Demokratike, pas saj gare, ju si e shihni gjithmonë në raport me Partinë Demokratike, ju pyes? Unë do t'jem gjithmonë aty, Partia Demokratike për mua është në një borxh 32 vjeçar që duhet ja kthesh shqiptarëve dhe Shqipërisë me kamat. Partia Demokratike ishte ajo që historia i ngarkoi detyrën e transformimit të vendit, të nxjerrjes të vendit
nga mesjeta komuniste, se realisht ne nuk u shkëputëm kur nga mesjeta, si koncept edhe diktatura komuniste vetëm se thelloi atë. Pra do të vijoni ti jeni në Partinë Demokratike. Padyshim që do të jem aty, po gjithmonë duke u referuar jo individëve, duke mbështetur jo individ, po të vërtetat dhe faktet. Ju nga kush pat mbështetje për figurën tuaj nga Partia Demokratike, zoti Hani? Le të flasim pak edhe me disa emrat përveçëm. Kush ju mbështeti në gardë dhe kush mendoni se ju votoi? Varet se cigara ka mbaruar tani, kështu. Domethënë, mbështetësit e mi kanë qenë demokratë thjesht, mua më kanë treguar një fakt që duke patur parasysh se si është infrastruktura rurale, sidomos e veriut të Shqipërisë, një familje e tërë e ardhur nga Malësia e Fanit, deri në mirëditë për të votuar Gjergjin, që nuk e njihnin personalisht, po kishin ndeshur, kishin hasur një intervistë Gjergjit edhe qasja e tij me të vërtetat historike, mbi çka ka ndodhur edhe pranimi pa komplekse i gjithçka që nuk shkonte në Partinë Demokratike i kishte bërë që përballonin një rrugtim jo të lehtë thjesht për t'i dhënë votën Gjergjit. Kjo është për mua diçka e jashtëzakonshme. Kjo dhe një satisfakcion. Megjithatë duke patur parasysh edhe majorancën përballë dhe këto probleme që ju rendisni, për cilat thoni se ka nevojë për një analist të thellë për të dalë nëse dilet nga kjo situatë, majoranca si mendoni se e sheh të gjithën këto për Partinë Demokratike? E sheh si një bonus për të vijuar me agendën e saj përpara, por kjo paralelisht edhe me skandalet shoqëruara apo jo? Kjo ngelet, shiko, majoranca është realisht është e rënë. Fatkeqësia e këtij vendi është që ka rënë njëkohësisht majoranca dhe morali politik i asaj që duhet të ishte opozita e gatshme. Në këto momente do të ishte gjë nëse do të ishte një parti politike opozitare e qartë, e pastër, me shtylla morali do të ishte gjëja më e lehtë për ta rrëzuar. Pa çka, për te jasaj që farë thonë që Rama shumë i fuqishëm, ka gjithë instrumentet qeverisës dhe jo, ka paranë, gjitha. Po të kemi parasysh vitin 1992, Partia Punës Shqipërisë ishte shumë herë me fuqishme dhe me frikshme se sa Rama. Me gjitha të një valë opozitare, mbështetur mbi moralin dhe mbi shpresën e ndryshimit real, e fshiu si kur të mos kishte qenë kur. Partia Demokratike mori 1.600.000 vota që ishin pa imagjinueshme. Pra, nuk është ai problemi. Gjithë problemi është çështja e identitetit, çfarë ti përfaqëson dhe sa bindës je në atë që thua. E kuptoj. Zotë Hani, unë do doja një koment edhe për vendimin për përjashtim të antarëve të Partisë Demokratike nga ana zotit Gjana përpara këtij procesi zgjedhor për Partinë Demokratike. Kjo është një çështje që duke mos qenë pjesë e strukturave të Partisë Demokratike, por duke analizuar atë çfarë kanë thënë, ka pasur gjithmonë fryrje. Nuk ka qenë asnjëherë e qartë. Antarësia nuk është punuar asnjëherë për të certifikuar antarësinë dhe numrat fryeshin mbas interesave të momentit të rastit. Në këndvështrimin tim, ata persona që janë përjashtuar, ka qenë tetë e qartë edhe motivi i përjashtimit tyre, të gjithë ata që vërtetohet, që kanë punuar për një forcë tjetër politike, diçka e tillë është në statutin e partisë. Pra, momentin në cilin vërtetohet që ti ke punuar për një forcë tjetër politike, ke mbështetur një kandidat të një forcë tjetër politike, natyrisht nuk i përket më kësaj force. Por nuk besoj se kanë qenë ato numrat reale, do të thonë ato 70 apo 140.000 të famshëm. Mjafton të shikosh që partia më e madhe opozitare në Itali dhe partia më e madhe e Italisë, që është Partia Demokratike, partia e majtë në fjalë, me një popull me 60 milion banor, ka 70.000 antarë në gjithë. Si në një realitet si Shqipëria, Partia Demokratike kishte herë 120, herë 70, herë. Pra, shkurtimisht ju e shihni me shumë skepticizëm situatën, edhe tani që Partia Demokratike ka një kryetar për cilin ju folët me rezerva, apo jo? Nuk është çështje kryetari, nuk është natyrisht që unë ushqej rezervat të jashtëzakonshme dhe nuk janë rezervat mia. Të mia janë një thirrje, janë një këmban alarmi. Nëse jo, po edhe për vetë zotin Basha, nëse flasim natyrisht, me natyrisht, natyrisht vetëm partije. Vetëm se pastaj duke parë që ne ekzistojmë në një univers dual, do të thonë duhet parë edhe cili është interesi i zotit Basha realisht. Me fjalë pastaj hapet cili është interesi i zotit Basha. Sër, nuk e di. Nuk e di. Nëse vazhdon në rrugën
e anonimatit, në rrugën e përgjësimeve, në rrugën e demagogjisë kolauduar që ka prodhuar këtë gjendje në politikën shqiptare në këto 32 vite, patjetër që do të jetë një rrugëtim shumë i shkurt. Zotë Jani, faleminderit që ishit me mua në studio. Ju faleminderit ju. Përfundon këtu biseda me zotin Gjergj Hani, një hapësirë publicitare, takojmë pas pak.